Nisi me njerë me diskutimin e aferës e inceneratorve, zhvillimeve të fundit, 12 urdhra aresteve të lëshuara sot nga Prokuroria e Posaçme. Kam në studio Endrit Brahim Lari, nërë sekretari përgjithshëm i Lëvizjes Socialiste për Integrim, mirëse erdhe Brahim Lari. Në lidhje të drejt për drejt me Skype, kam Jorida Tabakun, deputete e Partisë Demokratike, po një kohësisht edhe kryetarja Komisionit Hetimor për inceneratorët. Përshëndetje, zonja Tabaku, dhe Besar Likmeta, gazetari, i cili është marrë gjatë me çështjen apo me hetimin e investigimin e çështjes inceneratorëve. Përshëndetje Besar. Zonja Tabaku, e nisim bashk. Patët një konferencë për shtyp, u duket që të paktën nga fjala juaj ka hapa përpara në lidhje me hetimin e kësaj çështje, por ende nuk është mjaftueshëm. Kë, do të thënë, si do donit kishte vepruar SPAK-u? Në mos si sot me 12 urdhra areste për personat, të cilët ne do të kemi mundësi të shohim të nominuar edhe në tabelën që do të kemi në studio. Faleminderit, Jonita, për përfituar për këtë qështje. Kjo nuk është një listë të shire që unë të them se këtë ma unë që të arrestoj SPAK-u. Por, unë gjykoj që në patin që ne kemi dërguar, por një kohësisht dhe në punin që ka bërë Komisioni Hetimor për inceneratorët, është evidentuar qartë faktë që asnjë nga këto individ nuk ka operuar i vetëm, si një individ me vendimarje të izoluar, por kanë operuar të gjithë si pjesë e një grupi të strukturuar kriminal. Dhe kërkesa ime e parë ndaj SPAK-ut, në momentin ku kam dërguar raportin përfundimtar, ka qenë bashkimi të tre dosjeve në një, sepse të treja kompanit kanë pronar të njëjtë, kanë histori të njëjtë, nuk kanë asnjë lidhje me incenerimin dhe nuk kanë absolutisht asnjë kapital. Kjo është çështja e parë. Së dyti, përfituesit e parave janë ndarë ashtu siç ne e prezantuam në raport në tre grupe kryesore dhe grupet janë transferim kapitali jashtë me një vlerë për e pothuajse 33 milion euro, pagesa për vetë kompanit që zotrohen nga këto incenerator, që janë 24 milion euro, dhe pjesa tjetër për kompani me TVSH fiktive që kanë xhiruar fatura pa kryer realisht punë. Pra elementi dytë lidhej me pjesën e ku kanë shkuar paratë. Ndërkohë që elementi i tretë lidhet me faktin që vendimarja për të tre inceneratorët është nga i njëjti grup personash. Është i njëjti grup ministrash, i njëjti grup zyrtarësh, mora disa raste sot edhe gjatë konferencës për shtyp. Zonja Tleva Kondi ka qenë antare e Komisionit Koncesionit tek Tirana, Elbasani dhe Fieri dhe izolimi i saj vetëm në çështjen e Fierit mund t'ia ulë rëndësinë çështjes. Ndërkohë që i njëjtë gjë me zotin Plum Babeshi, i njëjtë gjë me ministrin Arben Ahmeta, i njëjtë gjë me Alqi Blakon, i cili sot është kërkuar arrestimi i tij, ai është ndaluar në fakt për çështjen e inceneratorit të Fierit, ndërkohë që ai ka vendimarrje shumë të rëndësishme për Tiranën dhe izolimi i këtyre çështjeve më vete e bën e thjeshtëzon çështjen, ndërkohë që çështja është më komplekse. Është një grup zyrtarësh shtetëror me në krye Edi Ramën, me tre ministra, Arben Ahmetaj, Damian Gjiknuri, Belinda Balluku, me dy sekretarë të përgjithshëm, Angela Gaci dhe Alqi Blako, dhe me katër kryetarë bashkije, Rion Veliaj, Armando Subashi, Qazin Sejdini dhe Emiriana Sako, si dhe një grup zyrtarësh të nivelit të dytë, nga të cilët sot një pjesë janë arrestuar dhe një pjesë janë ndaluar, të cilët kanë marrë pjesë në idejimin e këtyre kontratave, në hartimin e kontratave, në lidhjen e koncesioneve, por njëkohësisht dhe në zbatimin e tyre. Për këtë arsye unë thash që ky është një hap përpara për hetimin e kësaj çështje, por nuk është mjaftueshëm, duke qenë se mendoj që çështja duhet parë e gjitha e integruar. Edhe në rastin e Fierit sot, për ne gjykojmë bazuar edhe mbi pikën 2 dhe mbi pikën 4 të njoftimit të SPAK-ut, që përgjegjës nuk janë vetëm Alqi Blako dhe Lefter Koka, përveç tyre janë njëkohësisht edhe Armando Subashi si kryetari i bashkisë, po njëkohësisht edhe në pjesën e zbatimit dhe emiratimit dhe zbatimit të kontratës është Arben Ahmetaj dhe Damian Gjiknuri. Për këtë arsye konsiderova sigurisht një hap përpara, por nuk e konsideroj këtë arritje shumë të madhe ose përfundimin e gjithë hetimit. Ja të marrë edhe një mendim të Likmetës që kam në Skype, ndërkohë që ndroni zonja Tabaku për t'ju bërë edhe pyetje të tjera, për të marrë të tjera opinione o qëndrime tuajat në lidhje me këtë çështje. Besar, si të duken arrestimet o urdhra arrestet që janë prerë sot nga SPAK-u, që po shkohet drejt zbardhjes së plotë të kësaj çështje apo njësoj si zonja Tabaku, duket ka një përparim, po edhe ju do donit që t'ishte me gjatë lista e urdhër aresteve, apo çështje të bashkoheshin bashk, duke që kemi qartë një list personash janë të përfshirë sa i përket inceneratorit të Fierit, por nuk kemi asnjë fjalë për inceneratorin e Tiranës. Çfarë mendimi, çfarë gjykimi ka?
Perceptimi im si gazetar është që çështja është veprimet e prokurorisë janë shumë të vënuara për vetë faktin sepse kemi një rrjedhë parastje zakonshme që ka shkuar drejtuar incineratorëve dhe kjo nuk është parandaluar. Domethënë, pagesat ndaj incineratorëve të Elbasanit dhe të Fierit gati kanë përfunduar. Dhe një, ka një pagesë fundi që duhet bëhet deri te incineratori i Fierit dhe vjedhja ka vazhduar për një kohë gjatë, ndërkohë që prokuroria ka pasur indicie, edhe prova dhe fakte të bëra publike që tu nuk kishte vetëm shkelje të le të themi të procedurave, po kishte edhe pastrim parash dhe korrupsion. Prokuroria në fillim të dyshimeve të që janë bërë publike për sa i përket këtyre incineratorëve duhet kishte ndërhyer në një le të themi mënyrë më një hershme për të frenuar vjedhjen e parasë publike, siç e përmendi dhe zonja Tabaku, jo vetëm në offshore, por në një grupi të madh kompanish që merren me letimin me skemat fiktive të tatimit të vlerës shtuar, dhe duhet themi dhe të nënvizojmë që këto skemat të tatimit të vlerës shtuar shtrihen në gjithë procesin e kontraktimit të qeverisë shqiptare. Maja e Zbergut janë vetëm incineratorët, sepse kanë qenë kontraktorët më të mëdhej të qeverisë gjatë viteve të fundit, po ka qindra kompani të tjera që kanë bërë biznes, ose kanë blerë, ose kanë marrë fatura nga këto, le të themi, kompani fiktive, që ngret dyshime të mëdha për gjithë procesin e kontraktimit publik në Shqipëri, të prokurimeve publike dhe se si parat transferohen pastaj ke palë të treta dhe se si ato pastrohen dhe punët publike realizohen, le të themi, me një vetëm 1% të fraksionit të prokuruar ose të tenderuar. Megjithatë, duket sikur her pas here, pavarësisht se hetimi vazhdon, se komisioni hetimor në një farë mënyre bëri një panoramë të qartë të gjithë problematikave të kësaj afere në të tre inceneratorët, politika her pas here nxjerr prova, dosje, fakte. Lëvizja Socialiste për Integrim sot, zonja Kryemadhi ka dalë dhe ka lajmëruar një grumbull tjetër provash që do të bëhen me dije nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Brahim Llari, bëhet fjalë për të njëjtën çështje, për të njëjtat persona të cilët do të vazhdoni të sillni fakte që lidhen me këtë hetim, me këtë aferë, apo janë çështje të tjera të shkëputura nga inceneratorët? Para ju falenderoj për ftesën. Dua të theksoj që LSI ka qenë ndërpara që ka bërë denoncim për çështjen e inceneratorëve dhe ka qenë kjo më shumë përpara një viti disa muaj. Pra, denoncimi kësaj çështje ka qenë përpara zgjedhjeve lokale dhe ka qenë për një arsye. Ka qenë përpara zgjedhjeve lokale me qëllim se ne kishim bindjen maksimale që ky abuzim, ky korrupsion, ky grup i strukturuar kriminal do të përdorte të gjithë këta avantazh dhe në fushatën 25 prillit. Pra, është qartë tani më që personazhet që janë të përfshirë në këtë histori, jo vetëm këto cilët sot janë të ndaluar apo janë në masën e arrestit, por dhe personazhe tjera të qeverisë, duke filluar nga kryeministri dhe ministrat e tij, kanë përdorur këtë skemë të qartë të korrupsionit dhe duke deformuar vullnetin e qytetarëve me 25 prill. Megjithatë, nëse do ta shohësh si një publik i thjeshtë, sheh LSI-n që her pas here nxjerr ca prova, pastaj nxjerr ca të tjera, dhe duket sikur i mban në asnën mëng. Ju i siguroni me vonesë këto prova apo i keni pasur aty? Ne kemi materiale të mjaftueshme. Sigurisht që kryetaria e LSI-s po dhe profesorët e LSI-s janë vënë në dispozicion dhe prokurorisë speciale muaj më parë në mbi këtë çështje, dosje të cilët e të tre inceneratorëve që LSI ka dorëzuar në prokurorinë e posaçme, është një dosje po themi e kopësitur në mënyrë profesionale. Do të thonë këto prova që janë lajmëruar sot janë dorëzuar në SPAK. Këto prova janë prova që lidhen me personazhe që janë pjesë e dosjeve të cilat kanë përfituar para publike apo fonde publike në mënyrë jo të ligjshme dhe në institucionet e tjera. Pra, janë prova të dorëzuara në SPAK? Janë prova që është një material, një dosje e cila do të jetë pjesë e prokurorisë speciale. Pra, do të patjetër denoncime do vazhdojnë sepse personazhet të tillë nuk janë të shtrirë vetëm në këtë fushë. Pra tregon qartë që këto personazhe, këto firma apo dhe këto persona që kanë marrë pjesë, qoftë në firmosjen e dokumentave apo dhe në vendosje në zbatim të VKM-ve janë persona që e kanë bërë me qëllim për përfituar në gjitha fushat. Përveç këtyre emrave që kemi parë, ka emra të tjerë të zyrtarëve të lartë shtetëror të përfshirë në dosjet që ju keni? Ajo çka duhet të themi, ajo çka duhet të themi është kjo, që çështja e inceneratorëve është një grup i strukturuar kriminal. Nuk ka të bëjë me një apo me dy individ. Nuk ka të bëjë as vetëm me zotin Kokën, as vetëm me zotin Bllako, por ka të bëjë me një grup të strukturuar kriminal që drejtohet drejt për drejt nga kryeministri i vendit, nga ministrat e tij, nga katër kryetarët e bashkive, por dhe nga sekretarët e përgjithshme. Pra, nëse do kemi
një avancim të procesit deri në fund, jeni të bindur që kjo çështje nuk duhet mbyllur vetëm thjesht me këto personazhe, por kjo çështje sa më shumë hapet, sa më shumë avancohet, aq më shumë përfshihen drejt për drejt e gjithë kabineti i Edi Ramës, por dhe ministrat e tij drejt për drejt. Dhe po them që është një çështje e cila duhet ta avancojnë në kod, duhet t'i dhënë besimi organeve për ta çuar përpara, edhe pse realisht e vonuar, sepse denoncimi jon ishte përpara 25 prill, pra u desh kohë që këtë çështje të fillonte të avancojnë, por gjithmonë angazhimi i organeve përkatëse për të ndaluar zyrtar të lartë është për të vlerësuar, por ne kërkojmë të avancojë edhe më tej, sepse nuk është të veprojmë më shpejt, sepse nuk është vetëm zoti, nuk janë vetëm dy personazhe pjesë të kësaj skeme korruptive. Është drejt për drejt Edi Rama, po shikoni, ka një panik. Ka një panik në kabinetin e Ramës. Diskutojmë për pak mënyrën se si është ndier atmosfera nga lëvizjet politike që janë bërë sot. Tabaku, mendoni që kanë ndikuar komisioni hetimor në këtë veprim të fundit të spakut për prerjen e 12 urdhër aresteve? Ju patët një takim deri diku, duke që kishit një lloj bashkëpunimi, o të paktën një koordinim me spakun, të paktën nga sa pam nga deklaratat në atë kohën e komisionit hetimor. Si mund të ketë ndikuar? Jonida, jo për të marrë merita, po në fakt denoncimin e parë për këtë çështje e kam bërë vitin 2016, në 2017, në 2018 kam bërë interpelancë me Damian Gjiknurin. Në tetor të 2020-s ne kemi çuar tre padi, të cilët ju bashkangjitëm padis që kishë bërë në atë kohë nisma furje në SPAK, dhe besoj që kemi qenë konsistent në këtë çështje dhe në denoncimin e kësaj çështje. Unë duhet falenderoj zotin Likmeta, në fakt se kanë bërë disa nga analizat më profesionale, të cilat unë jam referuar shpesh herë dhe në komisionin hetimor, përfaqësues me gjithë vështirësitë që kishim komisionin hetimor, përfaqësues edhe të Birnit, kanë qenë në atë komision duke dëshmuar, sidomos për dosjen e aksidentit të zotit Arben Ahmetaj, po edhe për analizat tjera që ato kanë bërë. Njëkohësisht jam referuar disa herë edhe pjesës së kompanive, të cilat i kam marrë nga denoncimet e LSI-s, dhe nuk kam asnjë kompleks ta them, sepse unë i kam marrë libra të shitjes dhe dlerjes vetëm 3 javët e fundit të punës në komisionin hetimor. Unë shpresoj që konsistenca që ka pasur Partia Demokratike, që nga viti 2016 e deri më sot, pa ndaluar në asnjë moment, pa hezituar asnjë moment për ta denoncuar, edhe në ato raste kur dhe të them drejtën kemi pas edhe sidomos e pjesë e komisionit hetimor, punës në komisionin hetimor, kemi pasur sulme pa fund, nuk na ka kompleksuar fare për të vazhduar për ta denoncuar këtë çështje. Unë shpresoj që një e mirë që i bëri komisioni hetimor gjithë kësaj çështje është që gjithë sot po e quajmë grup strukturuar kriminal dhe bijem dakord që nuk është veprimi i izoluar i një apo dy individëve, por i një grupi zyrtarësh. Po i quajmë politika. Zonja Tapaku, po i quam politika, kështu i ka quajtur edhe kohë përpara. Problemi është, domethënë, si i cilëson, si i cilëson sot prokuroria. Akuza që kam pritur zyrtarisht në SPAK është grupi strukturuar kriminal Neni 338 i Kodit procedurës penale. Është akuza që e kam quar zyrtarisht të shkruar në SPAK që në tetor të 2020-s. E kam quar dhe para dy javësh përsëri me këtë akuzë. Pres që SPAK-u, ashtu siç bëra thirrje në fillim të kësaj interviste, të hetoj njëkohësisht dhe për këtë akuzë dhe për veprën e pastrimit të parave të gjithë personat e përfshirë. Ajo që bëri komisioni hetimor, për cilën besoj që mund ta them me gojën plot, është transparenca. Për shumë askush nuk ishte për ta kuptuar faktin e shpërdorimit parave publike, nëse ne nuk e dëgjonim nga administratori i Fierit, Loran Dusha, faktin që ai nuk e di se si kanë marrë 20 milion euro para pagim pa kryer asnjë punë, kur nuk ishte punë. Dhe askush nuk e di se si Arben Ahmetaj sot nuk është përpara drejtësisë pikërisht për këtë akuzë që un po them, si ministre financave për pagesat e punëve të pakryera në vlerë 20 milion euro dhe për faktin që kanë dështuar ta kontrollojnë dhe monitorojnë. Mbetemi pak tek akuzat. E kuptoj, mbetemi pak tek akuzat. Likmeta, po ti shohësh sot akuzat janë kryesisht përdorim detyre, po duat mbetem pak tek Alqi Blako, sepse me sa kemi parë nga dosja o të paktën nga njoftimi që SPAK-u ka shpërndarë edhe për mediat sot, besoj keni parë edhe ju, aty flitet për një falsifikim, po themi apondrim destinacionit të dokumenteve që janë paraqitur Këshillit të Ministrave në lidhje me vendin ku do të ndërtohej, o me tokën ku do të ndërtohej inceneratori i Fierit, është ndruar dokumenti, po themi është falsifikuar nga tokë
ar ajo është bërë trual. Si shpjegohet? Kjo është i vetmi gabim që kanë bërë Likmeta? Kjo është i vetmi gabim që kanë bërë dhe pse duhet ta bënin një gabim të tillë? Apo SPAKU ka dashur të kapet vetëm në këtë pikë? Gabimi pse është bërë në këtë rast, qofse mund ta vemi disë thonjzave, është për të rritur koston e shpronësimit publikut dhe përfitimet palës që shpronësuar. Kjo është e qartë dhe në shkëmbim, sipas prokurorisë akuzës, zoti Blaku ka marrë një kundërvlerë të gati të 15 milion lekëve një apartament në Tiranë. Dhe kjo është, nuk është një akuzë për 10 qesh për shpërdorim, dërsa ka marrë një kundërvlerë, le të themi një pagesë për këtë aktin që ka bërë, të palishëm në kundërshtim me ligjin, që i ka kushtuar taksa paguese shqiptar, kjo është korrupsion. Po kjo nuk është i vetmi akt i zotit Blaku për sa i përket inceneratorëve dhe kontratave të mbetit. Do t'ju kujtoj që zoti Blaku ka luajtur një rol kyç në shtimin e qytetit të Durrësit në le të themi të një kontratë të madhe që është shtuar inceneratorit të Tiranës me veprimet dhe studimet dhe studimin e tregut të bërë nga agjencia që ai drejtonte. E sheh të pasqyruar tek akuzat e SPAKU-t? Nuk e shoh të pasqyruar dhe nuk e kuptoj kur një zyrtar le të themi bën disa veprime dhe për një nga këto veprime të palishme merr ka një shpërblim për korrupsion dhe që përfiton një kompani, por ndërkohë ka bërë edhe një numër të lartë të tjera veprime që përfitojnë po të njëjtën kompani edhe në vlera ose grup njerëzish dhe kompanish në vlera shumë të mëdha dhe kjo nuk është le të themi hetuar. Ajo që është e çuditshme për sa i përket hetimit të SPAKU-t, duket sikur ka 10 persona që në mënyrë të pavarur sipas SPAKU-t kanë bërë ose korrupsion aktiv dhe pasiv dhe shpërdorim të tyre, por nuk kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin për një qëllim të përbashkët që në këtë rast është shkelja e ligjit dhe përfitimit e palishme nga aparat publike. Mënyrën se si unë e shoh si gazetar, si janë ndërtuar akuzat për të 12 këta persona, domethënë mënyrën si i ke parë, janë shtuar akuzat për Lefter Kokën, për Klodian Zoto, ndërkohë kemi edhe Alqi Blakon edhe listën tjetër të emrave që janë bërë publike sot në media. Po sepse janë provuar vepra të reja, le të themi penale, që zoti Koka në mënyrë të ngjashme se si ka përfituar, le të themi transferta parash nëpërmjet këtyre kompanive fiktive në inceneratorin nga kompania inceneratorit Elbasanit, ngjashëm është paguar dhe nga kompania inceneratorit Fierit. Gjë që ne kemi thënë që në ditën e parë dhe kjo i kemi kërkuar SPAKU-t, si ka mundësi që kompania inceneratorit të Fierit nuk sekuestrohej dhe në atë kohë nuk kemi marrë përgjigje. Njëtën pyetje bëjmë dhe sot, si ka mundësi kur janë të njëjtat kompanitë përfshira që inceneratorit Tiranës nuk sekuestrohet, i jepet mundësi personave që janë të dyshuar dhe të provuar dhe të akuzuar për krime, le të themi, kundër paras publike, që të transferojnë, le të themi, të shkatrojnë prova, të transferojnë para në parajsa fiskale, të transferojnë ke personat të tretë, dhe të bëhet një dëm publikut. Prokuroria duhet të dali publikisht dhe të na shpjegoj. Në gjithë vëndet e botës, ku ka hetime kaq të rëndësishme, ku akuzohen deputet, ku arrestohen ministra, prokurori çështjes del publikisht dhe shpjegon publikut. Unë nuk e kuptoj se si prokuroria shqiptare, nuk përveç njoftimeve kriptike për shtyp, nuk del publikisht dhe na sqaron, nuk sqaron gazetarët, nuk sqaron të themi publikun e çështës. Nuk jep përgjigje pyetjeve pa. Do të sqaronin të gjitha detajet. Dhe është detyrimi prokurorisë të komunikojë, nuk është thjesht dëshira jona si gazetar. E kuptoj. Ndërkohë për historinë mbetur, po themi, jo, por akuzat e ngritura nga Komisioni Hetimor, nga Lëvizja Socialiste për Integrim, apo qoftë edhe nga mediat që janë marrë me investigimin. Si të duket, fakti që prokuroria, SPAKU, prokuroria e posaçme, ka vepruar kështu me këto 12 areste, për inceneratorin e Fierit, mendon që do të ketë mundësi të veproj njësoj, dhe me thëmë po shtronë rrugën për të vepruar njësoj me inceneratorin e Tiranës, ku qëndron ndryshimi nga njëra histori tek tjetra? E kemi thënë dhe më përpara që dosje që LSI ka depozituar në SPAKU është dosje e plot. Për shumë ato që ka verifikoj, po themi, komisionit i morë mbi punët që janë bërë, do në parat që kanë kaluar dhe punët nuk janë bërë, ne kemi të depozituar këtë në dosje që në kalzimi që LSI ka bërë për para një vite e disa muaj për balë organit të akuzës. Ne themi që ishte e vonuar veprimi për arsye thjesht, sepse thjesht të hapje dosjen, të shikoje, ti ishe i gatë, ti kishe në të materialit mjaftushëm për të quar për para drejtësisë të persona. Ajo që ka ne urojmë dhe shpresojmë dhe që duhet të SPAKU të ngrihet nivelin
për të treguar. Do të thonë ju keni shpresa që do të vijojmë më tej hetimet. Duhet të fillojë sepse nëse këto procedura, mbeten te këto personazhe që janë tani, është thjesht një çështje e cila është dirigjuar. Ne kërkojmë që këtë të avancojë sepse është i përfshirë gjithë kabineti. Pra, nëse përgjësia e zotit Bllako është e tillë në Fier apo në Tiranë, këtu është i përfshirë dhe kryetari i bashkisë së Fierit, në Tiranë është përfshirë dhe kryetari i bashkisë së Tiranës, është i përfshirë sekretari i përgjithshëm i Këshillit të ministrave, kryetarët e bashkive të Elbasanit, të Durrësit, po ashtu edhe ministrat e tjerë përkatës. Pra, një dosje e tillë duhet të avancojë. Mënyra si SPAK ka vendosur atë çepërpara është çështje e SPAK. Por unë mbi dakord me zotin Lekmeta kur e thotë që kjo çështje duhet të trajtuar apo duheshin sekuestruar si provë materiale për arsye sepse personazhet e këtyre tre veprave janë në veprim, janë të gjithë ndaluar. Dhe ne shikojmë që përsëri buxheti i shtetit paguan para për këto vepra. Sot çmimet rriten, karburanti rriten dhe ndërkohë nuk ka as rimbursim asgjë, pra nuk shfrytëzohet, po themi, kjo skem për ndihmuar qytetarin, por kjo skem shfrytëzohet për të zhvatur qytetarin. Ndaj shikojmë një vonesë në këtë drejtim, por në këtë situatë ku jemi nuk duhet parajgjykojmë këtë veprimtari. Po duhet bëjmë, po themi presionin, patjetër presionin e durë dhe nevojshëm për të shkuar deri në fund, sepse nuk mundet kurseci të fillojë të mbytet kjo histori me ministrin ose sekretarin e përgjithshëm të Ministrisë së Mjedisit. Patjetër ato përgjithësi tyre vendos prokuroria, vendos gjykata, por ne duhet vazhdojmë edhe më tej sepse për të vënë në veprim këtë mekanizëm është ka funksionuar një grup i strukturuar. Dhe duhet shkojmë tek personi që e ideoi këtë skem, tek personi i cili i mblodhi këto personazhe në 2 orë firmosi gjithë materiale. Si mundet ti të marrësh një firmë nga institucioni institucion vetëm për 2 orë kur përgjigje zyrtare ne un kur isha deputet për mkthyer përgjigje duheshin minimum 5 ditë apo 10 ditë dhe jo më në një situatë kaq problematike ku duheshe studuar buxheti i shtetit dhe shumë elementë tjerë që un nuk do ndalem në çështje teknike. Pra, dëshira, jo dëshira, por është punë në shërbim të publike e SPAK-ut për të vënë drejtsin në vend për të shkuar deri në fund. Kjo çështje mbyllet kur e të gjithë personazhet që kanë firmosur, që kanë shkelur ligjin, që kanë shkelur të gjitha procedurat mbi cilën ndërtohet dhe funksionon shteti të shkojnë përpara drejtësisë. Çiko, kjo është një çështje teknike e komplikuar, është një skemë e madhe ku janë përfshirë shumë njerëz zyrtar të lartë, por edhe kompani private. Dhe besoj presioni do të vazhdoj të jetë po njësoj, derisa çështja të shkojë deri në fund sipas pretendimeve edhe të partive politike. Për shembull, Jorida Tabaku, si do të jetë presioni që Partia Demokratike do të vazhdoj të bëj SPAK-ut, po themi apo drejtësisë, që ta çojë këtë çështje përpara, vetëm me deklarata publike, do të thënë mbaroj gjithçka me komisionin hetimor për inceneratorët apo keni në mendje ndonjë presion tjetër politik nëpërmjet kuvendit, nuk e di, ndonjë organizim tjetër për t'i shkuar historisë deri në fund. Jonida, të thuash që vetëm nëpërmjet deklaratave politike, më duket se nëmbledhson dhe punën tonë, po edhe të kujdoj që ka bërë në këtë gjë. Unë besoj që kam shfrytëzuar nuk kishte asnjë nëmbledhsim. Doja të dija nëse do të kishte ndonjë aksion tjetër përveç deklaratave publike. Po. Besoj që jam me vetmja deputetën në Parlamentin e Shqipërisë që për këtë çështje kam ezauruar të gjitha praktikat parlamentare. Kam nisur me një interpelancë në 2018-ën. Kam kërkuar dosjet që në 2017-ën të gjitha për çështjet e inceneratorëve dhe besoj që kam lexuar çdo flet letër që ka lidhje për këtë çështje. Dhe më pas kam drejtuar dhe një komision hetimor. Besoj që përveç deklaratave publike, ne do të vazhdojmë çdo ditë që të bëjmë publike edhe fakte të tjera që ndoshta skandal. Ju that me të drejtë që kjo është një çështje sa teknike, aq edhe njëkohësisht dhe interesit publik, sepse detajet teknike shpeshherë ndoshta janë të vështira për të kuptuar nga njerëzit. Por në mesin e morisë së detajeve, njerëzit sigurisht janë të interesuar se ku kanë shkuar parat. Dhe ku kanë shkuar parat është përgjigja që të gjithë qytetarët sot e kanë kuptuar që parat kanë shkuar jashtë Shqipërisë dhe i takon SPAK-ut që të vërtetoj tek cilët individ. E kuptoj, po, duke mbetur tek ky presioni, po themi në thonjza që duhet i bëhet SPAK-ut. Për shembull, Lëvizja Socialiste për Integrim sot ka lajmëruar që do të nxjerrë prova të tjera, ka fakte të tjera. Ju keni fakte të tjera që do t'i bëni publike ose të paktën do t'i dorëzoni në SPAK? Për të ndihmuar në vazhdimin e hetimit.
Po, ndoqja me shumë interes sot e deklaratën e Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilat janë fakte që i kemi paraqitur edhe në Komisionin Hetimor, po i kemi denoncuar edhe 2 vite më parë, përveç tenderave që ka marrë Klodian Zotu, njëkohësisht janë edhe disa leje minerare, të cilat ka marrë, me të cilat unë i drejtova pyetjet edhe Damian Gjiknurit, janë 112 prova, të cilat janë dorëzuar në SPAK si pjesë e punës Komisionit Hetimor. Domethënë nuk ka asnjë gjë tjetër përveç atyre që keni dorëzuar nga Partia Demokratike për ta shtyrë përpara më shumë. Asnjë gjë më duket një fjalë që përsëri e ul vlerën, si 112 fakte dhe grup fakte nuk janë asnjë gjë. Janë të gjithë librat e shitjes së blerjeve, ku kanë shkuar paratë, të gjithë shkeljet për procedurat, të gjithë favoret shtesë që kanë marrë këto individ, lidhjet me zyrtarët shtetëror. Unë ditën e premte i dërgova një shkresë përsëri SPAK-ut për ta vendosur atë në lëvizje, janë bashkuar dosjet hetimore të treja në një. Sepse ashtu siç tha dhe zoti Ilik Meta, nëse veprimtarinë Alçi Bllakos ne e lidhim dhe me veprimtarinë për Porto Romanon, dhe ndikimin që ai kishte në mbylljen e Porto Romanos dhe tenderin e mori po e njëjta kompani, që është pjesë e padisë që ne kemi quar në SPAK, sigurisht që dënimi i propozuar për zotin Bllako do të jetë më i madh, do të ketë një ngarkesë tjetër. Kam edhe një kuriozitet tjetër. Por gjithmonë që të lidhen padisë. E kuptoj, kam edhe një kuriozitet tjetër. Ka gjasa që të bjer ritmi i denoncimit i çuarjes përpara të kësaj historie nga ana e Partisë Demokratike, duke marr parasysh rrethanat në të cilat ndodhet Partia Demokratike, më thonë ju këto denoncime do t'i bëni si të bashkuar, po themi apo do të vazhdoj grupi parlamentar në parlament siç kemi parë deri tani? Mund t'i prishi pun presionin që ka bërë deri tani Partia Demokratike, fakti që kemi akoma paqartësi se si do të vijojë më tej historia e drejtimit të partisë? Jonida, unë drejtova një komision hetimor me 20 orë dëshmi në ditë, nga mëngjesi në darkë, dhe ndërkohë që vazhdonim dhe lexonim gjithë materialet, me deputet të opozitës në komision që jo të gjithë kishin të njëjtin mendim. Që sigurisht kemi mendime të ndryshme për zhvillimet në parti dhe besoj që arrita që ta menaxhoja duke i dhënë hapësirë gjithëve, duke treguar që për ne është më e rëndësishme bërja opozitë ndaj Edi Ramës sesa çdo lloj debati i brendshëm politik i Partisë Demokratike. Domethënë ju mund ta bëni opozitën kundër Edi Ramës edhe në këto kushte, pavarësisht se duken të vështira. Jonida, unë jam duke e bërë në këto kushte opozitën e Edi Ramës. Kam drejtuar një komision hetimor për 4 muaj dhe nuk dua fare të ankohem të them ty se çfarë sulmesh kam nduruar unë bikuris, të cilët besoj nuk i ka duruar asnjë deputet tjetër në Parlamentin e Shqipërisë, vetëm pse isha e vetme përballë Edi Ramës dhe gjithë qeverisë. Ja kam treguar që Partia Demokratike ka vetëm një interes dhe vetëm një kundërshtar që ai është Edi Rama. Kush nuk beson që është kështu, le të vazhdojë të bëj luk politike ndaj meje ose ndaj kudo tjetër në Partinë Demokratike. Këtë çështje nuk e zbeh asgjë, përgjegjësitë e Edi Ramës, ministrave nuk i zbeh asgjë. Dhe besoj që denoncimet do të vazhdojnë ashtu siç kanë vazhduar. I kam bërë denoncimet si deputete thjesht që në 2016-ën, si kryetare e komisionit, si zëvendës kryetare e partie, nuk kam absolutisht që t'i bëj këto denoncime kompleks edhe si një qytetare thjesht pas një mandat politik, edhe nesër ku mos jem më në politikë, Jonida. E rëndësishme është për mua që ndryshmëria në politikë. Në këtë mes nuk është lënë askush përjashta, është denoncuar kushdo. Dhe askush nuk mund thot asnjë fjalë as për punën e Partisë Demokratike, as për punën e Komisionit Hetimor, të cilët kohë të fundit kanë filluar ta mbrojnë çik me shpatë, po kur lidhet balt mbi punën, sigurisht që ndoshta dëm pak më shumë. E kuptoj, kush ka hedhur balt mbi punën e komisionit? Po në përgjithësi dëgjojnë gjithë ditën akuza në kafshë të ndryshme të politikës. Domethënë nuk është se ke parasysh ndonjë grupim apo person në parti politike specifikisht. Besoj që e kemi treguar që konsistenca në këtë rast ka vlejtur dhe e kemi treguar që nuk kemi pasur absolutisht asnjë dallim në denoncimin e kujdo. Nga i pari tek tjetër gjë. Të falenderoj. Nëse do jetë komentimi i fundit, mund të them vetëm dhe një fjali tjetër. Besoj që unë ndjej pak keqardhje, kam paralajmëruar në parlament ndoshta para një muaji, një nga zonjat e cila është në arrest shtëpier, zonja Sabina Cenomeri, ka qenë dëshmia e parë në komisionin hetimor nga zyrtarët publik. Zonja në fakt u emocionua dhe filloi të qante dhe unë i bëra vetëm një kërkesë asaj dhe i bëj një kërkesë kujdo. Bashkëpunoni me drejtësinë. Ju jeni sigurisht përgjegjës për hedhjen e një firme atje, por nëse kjo firmë është hedhur me presion, nëse kjo firmë është hedhur në kundërshtim me ligjit, bashkëpunoni me drejtësinë dhe tregoni kush është përgjegjës. E kuptoj. Njëtën thirrje i bëj dhe ish ministrit Lefter Koka. Lefter Koka nuk ka pse të jetë koka e turkut për aferën e incineratorëve. Lefter Koka duhet flasë dhe tregoj lidhjet me gjithë ministrat e tjerë, kryetarët e bashkive dhe të paktën 7 persona të tjerë politikë që ne kemi identifikuar në padi.
Faleminderit. Likmeta, fjala e fundit, çfarë pret nga Spaku mbas këtyre 12 urdhër arrestave? Po presë të ndaloj vjedhjen, do të thënë çdo ditë që kalon ne paguajmë rreth 75.000 euro ndaj kompanive të inceneratorëve. Është tashmë e qartë si drita e diellit që një pjesë e këtyre parave nuk shkojnë për incinerim sepse incinerator funksional nuk ka. Praktikisht ne po depozitojmë mbetjet tona ke landfillet ekzistuese me ca investime estetike që janë bërë mbi to dhe paguajmë një shumë për tonë që shkon deri në 30 euro. Jo vetëm kjo, po kompania më ose le të themi e krijuar offshore në Holland vazhdon të tentojë ta replikojë këtë vend, këtë skem kriminale në një vend afrikan. Koka e meduzës nuk është prerë dhe për mendimin tim, edhe pse nuk jam jurist, do thoja që çdo ditë që kalon Spaku po shkon në shpërdorim detyre duke mos e ndaluar këtë organizat kriminale dhe për veprat penale që po bën. Të kuptova. Brajmllari, kur do t'i dorëzoni në prokurori këto dosjet që janë lajmëruar sot? Shumë shpejt, po ka dhe materiale të tjera shumë mjaftueshëm për dorëzuar në prokurori me qëllim që të zbarohet e vërtetë rreth kësaj çështje. Do t'i denonconi një herë publikisht më pas, të gjitha do bëjnë hapasabi, por e rëndësishme që të gjithë personazhet që janë përfshirë në këtë skem janë personazhe që kanë futur duart në gjitha parat publike. Evononi procesin duke mbajtur dokumentet gjatë në zyrat tuaja? Jo, nuk evononim, sepse të tre dosjet e inceneratorëve për kace janë proceset. I morë këta materiale shtesë që ka lidhe me fonde publike që kanë përfituar këto firma. Ajo që ka duhet të them është kjo, që kjo nuk është një çështje individuale, siç thotë Edi Rama, por kjo është një çështje kolektive. Ndaj, përgjësia do të jetë nga Edi Rama, nga ministra, nga sekretaret e përgjithshëm deri tek kryetaret e bashkive. Është pafaqshme. Alçi Bllakon? Është pa, nuk më vjen keq për asnjë i cili ka shkelur ligjin dhe ka abuzuar me fondet publike. Alçi Bllako zgjedhje fundi ka qenë deputet i Partisë Socialiste. Ajo çka duhet të them është kjo, që kjo është një skem e mirëfillt korruptive e cila duhet zbardhur deri në fund, duhet shkojë e vërteta aty ku janë faktet dhe janë provat. Përgjësia e Edi Ramës, e Partisë Socialiste, për të hikur si një çështje individuale apo si një çështje që është me të një personi, është e gabuar. Sot ka dy ministra të arrestuar, ka një deputet në masën e arrestit dhe Edi Rama përsëri thotë që kjo është përgjësi personale, nuk ka më personale. Të mos bijem në përsëritje, kjo është një histori që do të vazhdojë të diskutohet edhe në ditët në vazhdim. Unë ju falenderoj të treve për gjithë qëndrimet në lidhje me vendimet e sotme o me urdhër arrestet që janë prerë sot nga prokuroria e posaçme. Shkojmë në publicitet më njëherë, do të pres Blendi Pepziun pas pak në studio për të komentuar gjithë zhvillimet e fundit politike, kryesisht të zhvillimet në Partinë Demokratike, po pse jo, edhe pak aferën e inceneratorëve, nëse ajo do të ndikojë edhe në mënyrën se si do të lëvizi politika në ditët që do të vim, do të shohim bashkë edhe se si është protesta që është lajmëruar në orën 17, do të lidhemi me Valmira Dalipajn pas pak.